Baby, Hi, I'm scared. Hi, where are you from? I'm scared. Ah? I'm scared. Qa thot kjo, ma? What you scary? Scared? Why do you have so many people in there? I'm number one famous, my country. Where are you from? What chiefs are up? No game. Where are you from? I'm from New York, but I live in Florida. Man, What's the punishment? I lose, baby. I push ups here. I push ups here. You lose, baby. You squat like this. Okay? But I believe you, okay? You lose, you squat. You know squat, everybody report you, baby. Okay? You good. You lose, you squat. You know squat, you lose after problem, baby. Okay, baby. I respect for you, baby. Hajde çuna, vetëm like I'm dhe scared, share. I'm scared, I'm scared, I'm scared. Qa thot më vlla? What you scare më? Qa thot? Kam frikë, qa thot? O, jo, mos gjuj, mos gjuj. O, no, mos gjuj, mos gjuj, se na qive nane, mos gjuj një aviona, se kena loj me dënim. Mos gjuni, mos gjuni, you scare? Yes. Yes, but I'm number one famous, baby, I follow you. Okay? Okay. What do you mean you're famous? You are so beautiful, I like you, I live in Barcelona. I am famous Albania. Oh, qa pilli që këta, le pifsha birën e bëllës. O çuna, gjithë bash, gjithë bash. Like edhe share çuna. E, mos gjuni giftere, se kena lojën. Kena lojën pastaj, mos gjuj, mos gjuj, o vlla. Mos gjuj, o feli. Can we do two out of three? Shia, rë, thot qa trupi pas ka thot njën. Hey, baby, are you first time I follow you because I know too much girl follow back. You are very good, you are so beautiful. I like you. Wait, can we do best two out of three? Best you are three. Yeah. Qa thot are? Qa thot më kar? No. One game, we one game. One game, baby. E o çuna, hajde gjithë bashkë, e kena lojën pastaj me dënim. Hajde se do çohet me bas squad. Jepi çuna, vetëm like edhe share. Ja, share, si shit motrën pjellë, po like edhe share. Guys, I'm scared. E si çuna, share edhe like. This is so not fair. Ja blimi parfum rëpqimër, parfum Prada, ku diun që ishte ja. Na helmoja qifsha motrën. Hajde çuna, like edhe share, like edhe share, bëni gati. Hey, baby, you squat, you lose, okay? Five squats. No, what five? 20. 20, like this. Ah, you know me? Eh, buenos días. You know me? Sí, sí, sí. Oh, ¿Cuántas personas? Oh, tong show zemër. 13,000. 13,000 personas. Si, oh, mirë. Po, donde, donde eres? Estados Unidos. Ah, you from America? Sí, sí, sí. Oh, tong show zemër në mucho birë. gusto. Tong show zemër, hale ke baba jot. Oh yeah! Zemër, baba, o birë. O, sa më ka marrë malli për ju, me o hong shamon. Hale çuna like dhe share. You know me? Sí, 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 sí. I'm freaking out. right now. O, karp, pas ke marrë famë globale, o, kara. Pas ke marrë famë shqiptar internacionale. Muy bonita, ¿no? Why you see, America me, I see here. For you page. For you Oh, page. Hey. Hey, Rose, Rose. pas ke marrë famë, o kara, si lek gjithë. Se mos mi vjedhin mallët e si ka. Oh, brother, o, Ay, ka. gracias. Mucho gusto. Oh, Hey, hey, hey. hey, që të bëtë nërek, hale, hale çuna, e. Have a beautiful night. Hey, now this girl is squat. Wait, wait, this girl is going squat. Have nice body. Yes, it's, Why are you trying to make a fool out of me, huh? it's so beautiful, this girl. Yeah. Oh, brother, where you go? There you go. Walk, walk. Ah, okay, you can pay this for me? One water, one coffee? No. I can't. We have no money. Ah, okay, brother, Eh, respect bye. for you. Respect for you. Yes. Have a good night. Hajde, respect. Bye, bye, bye. Respect, erdhi shteti. Hale çuna, like edhe share, like edhe share. Share dhe like, share dhe like. I see you very hard. Hale çuna, share dhe like, share dhe like. Jepni çuna, like edhe share. Hey, baby, you are ready, baby? I'm freaking out. I'm like actually having anxiety. You live in New Stay? Yeah. Okay, you come in Barcelona. Barcelona is so beautiful. I would love to go to Barcelona, but I don't want to make a, why are you trying to make a fool out of me? O qa trupi paska më mu qifshin rëp qa trupi paska o kar. Yeah, can we O Skype? me ner familje që trupi here. You have good abdus, baby. I like your abdu. Oh, qa trupi mërë kam, shpërthej ka i mu qindjene seksuale, do shkej qime lek pasani. As ma kare hiq, 90 euro i kam sa ma shi herë tek. Shkojnë kam dhe jetë gjysore. Hey, baby, you go in gym every day? You set me up. You set me up. I say what? You set me up. Up. You set My me up. up. You played me. No, baby, you have nice body. Oh, You hi. played me. You want to make a fool out of me. Really, no play because I look here. You have too much. You have so beautiful body, baby, oh princesha. You knew I was gonna lose. Hola, everybody. You knew I was gonna lose. I after I have big game. Hey, oh, you ready now? What? Yes, baby, you know everybody report you block account. You know squad, everybody block you. Why would you do that? But because I say you punishment, you say okay, go okay, 10 squad, 10, not 20, 10. Go 10. You knew I was gonna lose. But you lose, no me. Go 10 squad, 10, 10, not 20, go. Go to Chivaro! Go! You set me up. Go baby, 10 squad të qiva motrën. Okay, ready? O ta hong shamutin. No. No, like this. Like this. This is fucked up. Like this, baby. Like this. Do them O ta. with me. You have to do them with me. No, but you lose, no me. Do them together. Okay. Hi. Go. Go. One, two, three. O ta hong shabillin, s'ma shpërtheve karin. U, s'ma derdhe karin. U ta hong shabillin e pillit, mi shkatarrove ndjenjat. U, s'ma plase karin, ta hong shabillin. U, ta hong shabillin e bës. Ha, go, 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 10. Five. Yes, oh. Go back, go back, go back, my, go back. 8. 9. Oh, shna shive karin, na shive karin gjithë. Na shive ndjenin e karin. That was 10. That was more than 10. O, ku është e erdhë rëpqi mjere? What, you go? Yeah, bye. Të qifsha motrën, okay, respect for you, të qifsha rëp. Të qifsha rracë se mund pjell. Vdek familje me kancer, rëpqime. O, thuj ati të Arapit vje më si a qiva motrën. Shkuj Arapit më hajde thuj se do të qi rracën. O, kaq fitoj një 200-300 euro, sonë se do të qi rëp, kam ble 500-300 euro të se do të qi motrën. Si rosh pishmonit. Bëtha ime me Prada, ku të zduken nisi janë Prada, vari karin. Morën era kome e shifsha, më thosh se kanë fajn atë dhe pas ka fajn kom, Thosh se vishja të tjera dera kom. Hajde çuna, like edhe share, like edhe share. Ato ardhë më si a qiva motrën, o Krist. Për 5 minuta isha prish. Unë thom ato ardha i ti thu karin pjedhër, burr. I qive motrën, o burr. O thom ato ardha Arabi, o ka qyteni 200-300 euro, se janë pa lek. Si i qive motrën pjedh. Hajde çuna, bëni like edhe share, like edhe share. Like edhe share, desa të vjejt bëjmë në imitim. A bo dha vllai se na ra filxhani vllai. Të rujt Zoti familjen. Respekt e vllai. Na ra filxhani që të bëjt keqen vllai. Do pishi kafe tjetër vllai? Të rujt Zoti familjen. Sharëp në pjellë theva ja bona copash. Qa karin. O, to që e rëp qime si a qiva familjen. Mamma. Ti vogliata mamma? Io piccolino mamma. Dove sei mamma? Io ti voglio cioccolata. Per favore mamma, dove sei? Se ka pa rëp qimi mesazhin, ja qifsha motrën ati, turkut. Ja qifsha rëp në pjellën. Po është për fitoja 200-300 euro me ja qifsha motrën, fitova i kar. T'ja shi ata rëp bidha ditën. Oh, kar sa pasem qenë të maru. Qia motrën pjedh o kar, më shpërthej kari. Hajde për një like dhe share. Mëne se mund të vijesh tash se ka kohë 12 minuta. Hola. Unë kësha pjedhin. Dhe i ki pjedh me lek pastaj, u pa puna. Që më shpërthej si të kar. Qa erë me nërë familje era por. Dhe e quni me qo, quni si do me qenë puna. Quni se nuk i dihet a vjen e i rëpshimi apo s'vjen. Shpërdoja më live-in fort, qia motën, bombardoje. Bombardoje, shkuj rëpshimit. Shkuj si ja qiva motrën, o Krist. Shkuj si ja qiva rëp. Qure, jeni 14.000 vetën live, kush me qu një tren, unë shkoj e qi familjen teme. Gjuma një tren, e përshkoj me qi familjen teme. E gjujti treni. Gjuma dhe i tren tjetër, përshkoj pa qi krejt fisit tem. Gjuje treni, e gjujti. Bravo, faleminderit. Faleminderit, ne jena peskequrelca. Na për i trene qina familjen tonë. Ato është që i karë, se na rrujti karë. Na rrujti karin, rëpt. Njef shqiptarët e turqit. E njohin shqiptar. Ne mi Skënderbej kena shqim mbyll turqit. Po i njema si u qiva motrën me këto gift. O, rëpt qima! Ore, ta qiva motrën. Edhe ty Dardan Shala, ta qiva motrën. Ti shkardheva rëpt, rëpt qim Kosovë. Se më emër Dardan vetëm Kosovar go. Sa të ardhë mërë motrë qimi, ma boni puq më duket. Rëpt e motrë sa të ardhë. Si ka mundësi, mërë, o pjedh rëpsh! Si trema njerëz. Do t'ja qi motrën në titun. Hajde o motrë qim. Eliu, Eliu, milicia, py, për të me denuncioni si fjallë, py, Eliu, po, milicia, poshtë, poshtë e kaluve. Po du me denoncu një burë që tu, a që Shqipnis ka py, edhe po ju shet gjinjës drug. Py, unë i Kosovës jam, e du me denoncu rasin fjallë, se s'po du me shti me partit fort, se po m'njin, edhe ashtu i shi drog, gjinjës, edhe që tu mu ke bar Roma, mund të pjaca, py, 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 po du me denoncu rasin, unë i Kosovës jam, ky djali është i Shqipnis, edhe po i shi gjinjës drog, py, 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 mu që të ke pjaca, ke bar Roma, a është ky djali të ishi gjinjës, shumë, shumë faleminderit, faleminderit se merrni parasysh rastin, faleminderit, py, i Kosovës kesh, i Kosovës, py, i Kosovës, faleminderit. Ato është që i karë. Si u qiva modë me gjithë lokali, u qiva rëp. E një dini tash i shkoni thini gjumë si u qiva rëp. Rëp qiva me gjithë lokal. Ato arë mërë pjedh ropshi. Ah, no fumato, amigo. Io no fumato. Kar. Me gjithë cigara, rrët kari. Ato arë më ja qifsha motrën, ja qifsha rëp. Ja qifsha racën, sa to arë më që nga rëp qim. Pa bythë marë. Ku je? A qifsha, go go ropsh, ik qifsha rëp. Kam u fut, s'kam me kam u fut. Thash vari ka që të kitë se keni mi gjujt. Po prit. A mos ke qajere? Qoja liven, thot, jem mos ka ardhë. S'ka hy më rëpqimi. Nuk ka hy. Ser el modelo de publicidad. Yes, he's so Porque beautiful, es girl. Beautiful boy. Yes, Go thank you away. very much. Respect. Si un día necesitas Respect. algo, me lo dices. Ok, Y si respeto. puedo, encantado. Respeto. ¿Cuántos años tienes ahora? 30. 30, 30, 30. Respekte për tua. Perfecto. A mos do më mushim mbyll figure. Ha, o çuna, ta fitojmë lojën apo ja? Ja, mërë por. I vike era çum, shia mos më qenë katunar. Se fajta mosha vjetër më nerë. Më nerë. A ta fitojmë lojën apo jo sonte? A ta fitojmë lojën? Po qet për po, boni share. Po qet për jo, ju prit zoti moj, ju shifsha motrat. Kush është për ju? Aliu! Aliu, milicia! Aliu, për të më denoncu një rast. Jam një turist i KSH-ps, PE, edhe jam dalu që to keni bar restorant e po ndjem shumë i kërcenum. P, një djalë i Shqipërisë që tu, po më kërcenon, edhe po më thot po i du paret me zor. Po do po më shtimja, po mi dhon paret me zor. P. Unë s'po du mi e dhon paret, i ky po mi lip 50 euro. Unë i thash, ja jep 50 euro, po me ma shti karin bëth. Edhe ky po thot, jo, karin nuk ta shti bëth, e i du 50 euro, që pë. Unë i Kosovës jam, i Kosovës. Ky djali i Shqipërisë është, edhe është tiktoker, e ka emrin Fajer. Pë. Ky po i shtin gjinjen me zor, mja e mor pare. Pë. Thuje, thuje, thuje. Say. Karin. Oh, thank you very much. He's most. Kolla hur många följare jag fick nu för ingenstans. After you close live, I close live, I call you WhatsApp, okay? Oh, Okay. oh, okay. Grr. Okej. Kjo që ke karja, shoqja jote? Ja, ma shoqja ju une, jam shoqja. Okay. We can be together, we three, Wow. if you want. Ey, kolla vad många som börjar skriva nu, oh my god. I am very strong, I like two girls. I like two boys too. You, me and your friend. Okay. Oh, See you after, okay? Ja? See you after, okay? Fire, fire. I'm going to Albania on Saturday. Okay, bye. Ah, okay. E ke se do ke muhabeti qifsha, rap të shkej në Shqipëri, ke se po na hakar njerëz të shkoj në Shqipëri di. Gja me shkujt shqiptar, po ku na hakari neve? Ku na hakari neve? Sa kurva vinë në Shqipëri? Karin ja kena shtin. Ua, ka sa të forta qenë me nërë familje. Të që kënë qia rëp, do vlla, të që kënë këtë për qorrën, vdekshin rëp. Zot na fal, ju që një qorra, o zot. O ups, o... A shumë, se pa kanë ups tjetër, ky. E, ai do bënë e share, se erdhi koha lojës. Si qit motrën. I qit rëp. Bëni në like në share, në like në share çuna. Oh, qa kafe pidh ropshash. Ma kafe rëp qime s'ka mo. Ma kafe rëp qime s'ka mo. Ja qifsha motrën pjell. Sar. E, na bëni në i share, o çuna, në i share. Jo, je followers, followers bolli kam bë 300.000. I bona 300, vari kari. Edhe me vdek vari kari, se më gjetë gjo marak. Qishi motrën. Oh, so beautiful girl. Mos e shqiptare është rëp. Okay. Ciao, come stai? Bene? Tutto a posto? E, pipi, pipi. Ti qifsha rëp në pjell, kurv, kurva Italia. Ta qifsha motrën. Okej? Tu qifsha rëp, qifsha racën. Ta qifsha motrën, kurv. Ti qi rëp ton. Apo parlo bono, tu perché non parlo bono? Tu parla mio no? Ah, ok, excuse me, excuse me. Tu albanese? Albanese no? No, dove Italia? Tha se më shajtë mu, se më qine në familjes sonë, unë jam rrotkar i deklarum unë. Unë i qi motrën pjesë pjesë nga për qa gjini femërore më shkollore. Ja qi motrën pjesë. Ja shkërdherë. Qyre, jena në live që ta është, jena në live. Kus ma gjuni tren, unë shkoj me vrep edhe qi familjen teme. Gjuma trenin edhe shkoj e qi familjen teme. Kush ma gjuni tren, Unë po shkoj me qi familjen teme që atje. Gjuma trenin edhe po shkoj. E gjyti trenin. Gjuma dhe tren tjetër, po vi ma qi fisin tem. No, I joke tik pak time. Yes. I have 11,000, baby. Do you want for see? Ka ta kam shti. Që qa tha pidhja, rëbë, se mora vesh. Në qa orë, tani në orën 11 e kam. Se ta qi mbyllat e unë. E, Pse s'hyn ai turku, e, që mesazhe pak turku, do Krist. O Krist, që mesazhe turku. Që pak mesazhe turku, thuj, hajde, o kari, thuj. A se shkoj ora, thuj. O vllaj karit. Py, py, py. Aliu, pi, milicia. Aliu, Aliu, pi, milicia. Pi, unë jam i qytetar i Kosovës. Pi, edhe për të me denoncioni rastin fjalë, më ka kërcënu një djali i Shqipënisë. Isha që ty mi një bar restorant edhe më kërcënoj mi lypi 50 euro me dhunë me mi mor. P, më shtini mi adhon me zër 50 euro. E po du me denoncu rastin fjalë. Me të vërtet, unë si adhosh 50 euro që po du me denoncu se ku mi ka mor. Se du me ashtin burg. P, ai djali është i Shqipënisë, edhe një vetë Shqipëri, e njohin shumë, është famoz, i tiktoker, është Fajeri, Fajeri. Edhe, ai po na shon e kësef shumë, edhe unë po gjej rastin tash, se ku m'ka garbit parit, edhe po du me denoncu rastin fjalë, unë jam i kësef, pi, i kësef, si jam, a. Pi, edhe më ka kërcënu, se ku du mi morë 50 euro, ai s'mi ka mor, po unë po them se ku mi ka mor. Se po du me shti në burg, po du me shti në burg. P, që tu jam unë, ke bërë restorant që tu në Barcelon, avokatas. Bërë restorant, avokatas në Barcelon. P, i kësif, si jam P. Që të është ke marrë? Që të është ke marrë milicia? Që të është ke marrë milicia? Keni ma apo ju? Që u kam bo, i kam myt fare, ma mi të kishte thotë, ja kishte marrë 50 euroshin. A vari karsa, bur. E, o çuna, ato isha e okej, shkuj pak atit legenit o bur. Shkuj të futun në live. Shkuj të futun në live, bëhet gati kari, se erdhi. Mos u harxhoni tani o çuna, mos u harxhoni. Mos u harxhoni sa të vije ora. Sa të vije ora çuna, mos ja qini modën, mos gjuni tani se na qit nonën. Na ja futët karin. I shkrujta, okej. Shkruj prap, shkruj prap. Shkruj prap, thuj fut ose të qiva rëp bllokova adresën. Shkruj, o që i kam blesë të 300 euro të atleta, ku je o big ups? Ku je ato gjush në gjasë sonda, apo vari karin? Hajde çuna, like edhe share, like edhe share. Like edhe share. Like edhe share çuna, gjithë bashk. A ta mojmë lojnë apo jo? A të qif sharëp me gjithë të giftë, të qif sharëp. O kora, sa është me luan? A është me luan? Are bëllë shpum. Heci çuna, share dhe like, share dhe like. Sa don edhe 20 minuta don. Hajde, hajde, share, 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 share. Mëni pak share se të bëhet live sa ma vjeraj. Po të t'jam mojmë lojnë ma tjerë pëshimin are. Ashtu turp me në rrej me nërë familje. Vari kari, me në rrej turku. Kam për t'ju shoj gjithëve, mirë. Po upa loje kam ju shoj gjithë se upi luanin. Qa pjo vari kari që kjo është shoku. O zot na fal, o zot, ma mirë me qenë pjedhropsh. Ma mirë me shi vetën në pysa me shi që ata, o karë. Ma mirë me u bo bëllëshim. Qa me trem ata ka trem zoti. Vaj, qia motrën pjell. Sa e shëmtung më o shoku. Shkërdheja rëp në pjell. Hola. Que guapa. You are so beautiful, baby. Bëni pak like edhe share, bëni like edhe share. Qifsha se e gatrova me shishen. I marrë që të atleta këtë më për 300 euro, ja qifsha motën Prada kari. Se s'besoni ju një legena. Shi, se, marrë nera kom direkt, atë qifsha motrën. Unë thash se kanë faj atletët, pas ka faj herë kama eme, atë ja qi rob në pjell. Hale çuna like edhe share, ja qifsha rob rrezi qofse janë falso, ja qifsha motrën, i vdek familja me të morë. Qofse janë falso, i vdek familja me të morë rrencit, i vdek familja farafisit. Nuk bajmë, ka ti mora, vari karin. Atlete rëp qime. Po pse rrika që kjo moja ashtu përpjet me ja qifsha motrën? Që kjo- Pse rrika që kjo moja që ashtu përpjet? Yes, hi, oh brother. Oh. Hajde më ta qifsha girlfriend në pjell, ta qifsha motrën! Rëp qim, shkërdhefsha motrën. Hajde më mos shif më ta qia girlfriend në pjell, qifsha motrën. Qa ora, tani çuna 20 minuta. Edhe 20 minuta bëni like edhe share, like edhe share çuna gjithë bashk. Share edhe like. Respekte. Bëni share, qa ki karrike pill motrën, mos ja qiva motrën, ja qiva rëp. Së të lujt. Ha, amigo, good. Bëni share edhe like çuna, share edhe like. Pa lu që ke karrike ma ka rrujt karin, ma ka rrujt. Jepi çuna, share edhe like, share edhe like, gjithë bashk. Oh, my friend, where are you from? Where are you from? Locals. Ah? Barcelona. Barcelona, e, per favore, un momento. Io, numero uno famoso Albania. Tua saluto Albania. Sì, numero uno famoso. Tua saluto, hola Albania. Hola Albania. Vivas aquí, Barcelona. Lloret de Mar, yo. Rite Mario? Yes. You friend? Yes. Ah, okay. Dhe se sot miga smusi se bëjnë të nënësim. Respect. I love Barcelona. Okay, respect brother for you. Respect. I qifsha ta në ropë në pjell. Se mama bytha me të shajt o rëpqin. O të qifsha motrën në pjell. Ta qifsha se desha më thana i një game u qifsha rëp. Po kam frikë se të ju të qini nanën të rastin burg. Se mama bytha me ju. E të qifsha motrën në pjell. Qa tha unë se mora vesh i qa tha herë. A ishte nga Barcelona apo ja? Kush më shajti më si, ja kam qi motrën e që më shanë, mu ja qi familje. Ka shajt luti, po kush pja qi motrën luti? Se u trep që ky pjedh rëpsh. Kush pja qi rëp? Kar, mos ta bëni me përticia njerëz në gjumë si për pallatit. Si ja qiva motrën.